Let's go Shqipëria. Shohim si është. Kështu që vazhdojmë me Ravani. Jemi gati. Shokolat. Ma mori vendin. Jemi zhurë në orën 11. Nadia, mirë. Të më jeshë. Të ke ardhur të t'jesh për të ngrënë. Po. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Eliana. It's me, her wannabe twin sister. Edhe sot nisim një vlog të ri. Ju kam vënë kësaj radhe të dollapi i kuzhinës, kështu që ta ndrojmë një herë te frigoriferi, një herë te dollapi. Po përtoj të përdor tripodin në përgjithësi, nuk e di po e keni kuptuar. Është mbasdite. Unë kisha në mendje që do e hapja vlogun që në mëngjes, por nuk arrita, sepse u zjam në mëngjes. Motra iku nga shtëpia, unë kisha të mbaroj me vlogun e javës së kaluar, se postova sot. Edhe kur mbarova atë, pastaj u lueva sepse kishim të bëjmë disa TikTok edhe Reelsa me motrën që duheshim bërë patjetër sot, se nuk kishim kohë ditë tjetër. Kështu që jemi zënë me gjithë këto punkat gjithë ditën, edhe prandaj unë nuk e kam hapur kamerën, se ç'a t'ju tregoj. Të paktën është herë e parë që hap një vlog edhe dal si njeri. Jam njeri sot. Ke njeri, je shumë e bukur, është ndryshe. Jam shumë e bukur. Bra, si njeri jam unë, që thua mirë, i gocë, fshati, e lezetshme. Tatunare ke mirë ke duket kjo. Ndërsa ti, sheve, just super, Dua Lipa hu. What is Dua Lipa? Më duket ndryshimin total e bëjnë qerpikët, kam vënë qerpik falso, edhe më shtërhequr syri akoma më shumë. Edhe ndihem shumë bukur. Ndryshimin real të ka bërë motra, se je lumtura aq shumë që jam këtu këto ditë. Pra Po, kupton. po. Edhe, që thoni, është të hap tani kamerën sepse ne jemi veshur, do shkojmë me motrën deri në supermarket, marrim ndonjë gjë kështu të hajmë, sepse do mblidhemi përsëri me gjithë kushurirt këtu te taraca jon. Motra si pëlqevi shumë ajo loja që kishim bërë herën e kaluar me fëmijët, edhe deshte ta luante prap, që ta luajmë atë lojën duam njerëz, kështu që na duheshin edhe kushurirt. E mirë që dhe ju deshi të mblidhemi prap. Sikur Po. se ti pa mu. Se mërsje, arove ti sa më lëndove. E di që më mungon motra më shumë kur ikën nga Athina ose kur nuk je afër meje. E di që më mungon. Qa? Dysoni. Jari se shaka po bëj. Ma zoti do të vras për E shaka po bëj. Do t'i loj zoti. Thjesht pash flokët e mia tani që i kam bërë me Dyson. Re, nuk është sikur kam dal nga parukeria. E mban mend kur bën holet e videojote kur takohemi, se ti sjell rroba. Po. Që këtu e tutje do i dhuroj. Jo. Ate do bëj çare. Jorit se shaka bër, ati Ate më me mungon, ton. motra ime më mungon. Edhe do mblidhemi në tarac, desha të them, të përfundoj, të luajmë, të kalojmë bukur, edhe kaq, të kënaqemi. Kësaj radhe do ta bëjmë te taraca jon, te shtëpia jon. Thjesht kam frikë që sot ka pak erë, edhe kam frikë mos ftohemi. Shpresoj që jo, do vishemi, do vëm ndonjë xhug nga lart, ç'a do psojmë. Po të jem nesër me temperaturë, do qaj, kaq, ikim. Ua, kë pam në Usova rrugë. kafen, juve ikni. Më do e marr lart. Në supermarket po shkoj, do e marr lart. Sa të shkoj? Do një gjë nga supermarketi? Mis, Okej, hajde ikim Bëzova. tani. Mirë. I blevëm budallalishka tona e tani dikëm në shtëpi sepse duhet të shkojmë lart në tarac, të fshim të lajme. Po motra, po. Tavolinën, kariget, gjërat që do ulemi, që do rim, që. Të çojmë ndonjë gotkë, të çojmë pak ujë. Vetëm motra i mendon këto gjërat. Ne kur shkojmë te shtëpia të kushurirëve, nëpër taraca, nuk na ka nxjerr asnjëri donjëherë as gota, as asgjë. Thjesht i marrim të gjitha vet. Motra thotë, "Jo, duhet t'i kemi të gjitha gati." Po jo ti kemi gati, po ja do një njeri pa ujë. Motra, më dëgjoj Ore, pak. po është duke u mbytur Jo, tjetri. Është duke vdekur. Qetëso Do pak. pres të shkoj unë poshtë dhe të vijë një lart. Ne morëm tani blem patatina të hajmë, po e di çam hajt mo tani. Ha. Sufllaqe. E mua. Edhe ty. Edhe mua. Do porosisim sufllaqe. Edhe mua, po ma hajt Super. një sufllaqe me xhaciq, me patate Dhe me gjona. Po na shohin çunkat, se po bëjmë vloge, thonë çfarë janë këto super youtuberë të famshëm. Ose mbase janë qytetarë të kuptojnë. Base.
Super ske. A me bishe. Po për gjithë punët e kemi këtë gocën këtu. Të ndihmoj motra? E talle. E zot na rujt. Tuk, tuk, tuk. Arritëm. Tavolina për sot është gati. Tani këtu mastori na ka sjellur një prizë që e përdorëm kur ndërtojmë shtëpiat, sepse këtu mund të kemi lulet e komshiut, po nuk kemi dritë. Ha, motra. Unë po hej popcorn derisa të porosisëm sufllaqe. Ti ke erdhur këtu thjesht për të ngrënë. Po. Okej. I kemi thënë të gjithë të vinë në orën 7. Ora tani është 8:26. Super. Edhe akoma nuk kanë erdhur të gjithë. Të gjithë po korrekt. presim akoma. Nadia, mirë. Po shumë. Ti çfarë po han? Asgjë. Çfarë po pi? Asgjë. Hello. Edhe unë njësoj me Elanën. Po çfarë kishe bler në supermarket? Unë bleva popcorn with butter, një shokolat dhe një Ver. ver. Bruno blevi ver. Ha, verën e çon poshtë. Unë e bleva verën, po. Okej. Ne e blevëm verën, po. Blevëm. Nuk e blevëm, e blem motra. Nuk themi e blevëm. Nice ndritshimi. Më pëlqeka. 2 hours later. Unë kam haruar që po filmoj. Shpresoja që të bëri dikush tjetër vlog për mua, po nuk e bëri asnjë. Kështu që nuk kam filmuar asgjë. Luajtëm, kaluam bukur nga taraca, kishim erdhur këtu poshtë. Prandaj salloni është në një fazë jo shumë të mirë momentalisht, sepse filloi shiu. Edhe ne ishim te pjesa që po hanim bukë. Kishim porositur sufllaqe, edhe mezi po e prisja të sufllaqen, besoj që do ishte super e mirë. Më zhgënjevi. Më zhgënjevi, nuk e di. Nuk ishte mirë, desha të them ajo sufllaqe që hëngra. E ti çfarë edhe mua kishte shumë të jam mishi. Motrën që këtu e tutje nuk e besoj më kur në jetën time. Se po luanim një lojë në të cilën ekzistojnë disa vrasës, edhe disa polica për shembull, edhe të tjerë janë njerëz normal. Edhe njerëzit normal duhet të gjejnë kush janë vrasësit. Edhe motra ishte vrasësja. Edhe më thoshte mua te suratin që po mundohesha të gjej kush është, më thoshte, "Jo, nuk jam unë. Eliana, vërtet më beso." Eliana më beso nuk jam unë. Edhe unë e besova. Edhe ishte ajo. Edhe i thash që atje e tutje nuk të besoj më kur në jetën time për asnjë lloj gjëje. Njerëz, ndërkohë kjo është loja, që unë do të jam pushmetin që nuk jam Po, vrasësje. unë besoja që ti vije motrën tënde mbi lojën, po ti më zhgënjeve. Do me thënë do humb unë që të vetë si për lojës. Po, që jam motra jote. Edhe tani prishi gjithë besimin që kishim ndërtuar kaq vite. Tani duhet të mbledhim sallonin edhe të flem gjumë se ka vajtur ora 12:09. Ha, mos ka Eurovision akoma. Duhet të shikoj, nuk kam parë fare si vjet Eurovision. Mi amore, espresso macchiato, por favore. Mos ju tremba, tani që u çleva, se deri tani dilja e bukur te kamera. Haha, mbarovi, kaq ishte. Tani që erdhi ora e gjumit, u bëra prap zombi që shikoni gjithmonë. Kam vënë krem te puçrat e mia. Kam vënë këtë kremin këtu, të cilin e kam marrë te Sailvana. Është koreane. Në përgjithësi te Sailvana ju kam thënë edhe herë të tjera që mundeni të gjeni produkte koreane. Ishte edhe e lirë. Edhe unë kisha parë në TikTok që thoshin gocat që bën mirë këtë ta përdorësh për puçrat. Edhe e provova këto ditë. Kam shumë kohë që e kam te shtëpia, po nuk e kisha përdorur, nuk e di pse. E kisha haruar. Edhe u kujtova tani para disa ditëve, edhe e kam përdorur. Edhe kam t'ju them që ka rezultate. Do me thënë, puçrat e mia këtu kam për shembull një shenjë të madhe. Këto ditë kam vënë nga lart këtë kremën, edhe kam parë që është rregulluar pak situata. Nuk është që ka ikur fare ose është zhdukur për 2 ditë, jo, por ka ndihmuar. Ta përdorni po keni edhe juve akne dhe puçra si kam unë. Do më lesh rehat? Jo. Çfarë do nga jeta ime? A e humbe besimin? E humba besim. A dhe nuk të më flasësh me? E mirë tani. Ik më rehat. Ere, dini që flem ndar me motrën. E, se motra ime nuk mund të flerë me mua. Kam një problem. Derisa të më zej gjumi, lëvizem shumë, po të tipit mund të ndroj anën 20 herë brenda 10 minutave. Kur flem me motrën, kam stres që po u lëviza shumë, do ta zjoj gjithë orën. Edhe stresohem, edhe ri te vendi që jam, por ri në siklet, se dua të lëvizem. Edhe nuk mundem të flej gjumë rehat këtu me motrën, edhe shkoj fle në salon. Po thuaj të vërtetën, nuk të pëlqen më shumë kur jam edhe unë edhe të çmend. Jo. Thuaj të vërtetën. Po. Bra. Tell me what you want, I can give you some. Got a fantasy, I know exactly how to fun all night long. Give you love and
Hello, good morning. Hello. Sa u kthem në shtëpi, kishim mbajtur për kafe, të shpejt. Shumë të shpejt, të tipit super të shpejt. Po, më ngele këtu te fyti. Motra më thashte, hajde ikim të pim kafe. Pastaj vajtëm atje, më thashte, hajde ikim të shkojmë në shtëpi. Domethënë nuk ri robi rehat me këtë. Motra, Po, kishim thënë që do marrim kafe në do vim në shtëpi. Po, edhe pim kafe, edhe nxora motra në foto outfitin, që është gjysma e saj gjysma imja. I kemi ndarë muhabetet, edhe tani po shkojmë në shtëpi. Un kam për pak apuntament për thonjt, të cilat janë në këtë gjendje. Edhe motra vetë shkoj të bëj një vizitë, kështu që e kemi punka. Shive sa burr, so cute outfit. So cute. So beautiful. Ndërkohë, unë nuk kam fjetur në darkë, edhe i thash motrës time, sot në mëngjes të verë zile në orën 8:30. Motra ime nuk vori zile, e jemi zyrë në orën 11. Edhe është turp, nuk vjetë turp gavetja nga Zoti. Kur marrë mua në dorë, të gjera në dorë. Po pra, edhe unë. E di që unë nuk jam njeri që marrë për sipër këto lloj gjëra. E vërtet. Mos mi le mua në dorë. Vërtet. Këto janë mësime në këtë jetë. Ky fustani është yll për këtë kohë, sepse një herë zgjohem edhe vesh vetëm një cop robe, edhe jam gati, nuk kam nevojë të ri të kombinoj tani xhinse me bluzka, me pantallonka, me këtej me andej. Vesh një gjë edhe ik nga shtëpia. Edhe e dyta është që ka edhe vap, po ka edhe erë. Kështu që është me mëngë të gjata fustani, por është i holl. Kështu që nuk ke as shumë vap, as shumë ftohtë. Është fiks tamam për këtë kohë. Edhe është edhe cute. Jo me shapka tani që kam veshur në këmbë, por me këpucë normale. E çava motrën me makinë deri te vizita që ka të shkoj, edhe unë erdha direkt për thonjt, jam punuar 5 minuta, po s'ka gjë. Mendoja që do më mirte më shumë kohë. Në shtëpi hëngra shpejt pak buk. Ne kishte bërë mami speca të skuqura në tigan me pak gjith. Tani them të shtrihem pak, sepse janë shtrirë të gjithë, po flen gjumë, ose do ve serialin tim të shikoj në televizor, edhe pastaj mund të fle dhe pak gjumë, që të kem fuqi për në dark, sepse themi pastaj të dalim për të ngrënë me mamin edhe babin diku, edhe pastaj më vonë themi të dalëm për clubbing, të kërcejmë, të dëgjojmë muzikë, të pim një koktel me gocat, kështu që më duhen fuqi. Tha akademia jo tregova rezultati. Thash të zgjedh ngjyra pak më beharore, edhe pse koha jashtë është sikur kemi dimër, ka këtë kon të vrentur që nuk ka fare diell, më jep një melankoli, nuk më pëlqen. Por zgjodha ngjyrën të verdh, battery yellow që ka dalë në mod tani. Zgjodha të bëj këtë lulkën, besoj kjo ngjyra si tip lila mov shkon shumë me të verdhën, edhe kaq. Po ju le edhe flasim pastaj për ndonjë orë, 2, nuk e di. Unë ju thash që parë që kur të zgjohemi, do bëhemi gati, do dalim me prindrit të hajnë diçka diku jashtë, sepse ky ishte plani. Por, ndryshovi. Sepse pam që nuk na dilte koha, edhe të bëhemi gati, edhe të bëjmë banjë, edhe të dalim jashtë për ushqim, edhe të dalim në darkë për party. Të pim diçka e. Të pim diçka, po. Nuk kishim mundësi të nxjim të gjitha në një ditë. E kuptoni juve? Edhe si përfundim, ka kaluar ora, është ora 9 e darkës, edhe unë do filloj të bëjmë gati. Nuk dolëm me prindrit, vajtëm morëm me babin McDonald's, burger me patatka, me Coca-Cola, me këto gjëra të shëndetshme. Hëngrëm të gjithë bashkë si familje në kuzhinë, mirë të bukur. Ç'a kemi motrën dhe barku? Motrë si dhe barku që në mëngjes. Por aman party. Ai nuk do ta mbaj, ai nuk do ta mbaj, ai do çaj, vaj. Naj. Re, motra, hajde të diskutojmë për Eurovision që s'kemi diskutuar fare. Si të duk kënga e Shqipërisë? Më pëlqeu re. Motra si pëlqeu. Edhe mua. Okej, nuk është që vdiqja, nuk është nga këngët e mia të preferuara ose thash, super wow, nuk e kam dëgjuar ndonjëherë në jetën time, po në krahasim me ato të vjetrat
Që kemi dërguar. Po, që ishin të gjitha më të qeta, më balanda. Si vjet bërëm një lloj ndryshim. Kështu që është diçka që më pëlqye. Më pëlqevi. Pëlqeu. Asnjërin as tjetrën motra. Më pëlqeu, thash unë. Po, atë Unë thash më pëlqeu. Kur e theme motra se dëgjova unë, ma mori vendin. Po do vedaj sa. Po do vesh për pak. Më pëlqeu ndeshin të themi. Edhe Greqia një balad dërgovi si vjet për këngë që ka një kuptim shumë të bukur. Por për mendimin tim Personal. Unë gjithmonë them mendimin tim tani. Për mua Eurovision ka nevojë për këngë që kanë më shumë kërcim, që kanë më shumë ritëm, sepse sidomos kur dëgjon një këngë në një gjuhë të huaj që nuk e njeh, është normale, nuk tingëllon të veshi. Kurse kur ka ritëm ose kur ka një kërcimtar lart te stage-i që kërcejnë, bëjnë këtë andej, si për shembull Fureira para 1-2 viteve që vajti me atë këngën Fuego tururururururu. Ishte diçka wow të shikoje, se ishte atje Fureira këndonte, kërcente, kishin bërë gjithë atë tërhiqte vëmendjen. Kurse këto këngët që janë më emocionale, më të qeta, besoj janë këngë të bukura, por nuk janë Eurovision, kaq. Mendimi im, them. Unë jam dakord me motra. Por shkodrë elektronike Kishte ritëm. jemi me ju. Let's go Albania, let's go Shqipëria. Filloi kënga tani. Jemi gati. Gati. Vesha këta fusankën këtu. E mora në i qenim. Më duket ja u kisha treguar. Bënte 12 ose 13 euro, duke atje. Fantastike. Për një night out, nuk është edhe easy. Se unë kur dal, vesh gjithmonë gjëra të zeza. Kësaj radhe, e ndryshova pak stilin, a kuptoni? Edhe në këmbë do vesh. Këto këpuckat këtu, të bardhkat, besoj shkojnë shumë me fustanin që kam zgjedhur. Jam shumë dakord. Motra ka veshur këtë fustanin këtu të zi, që është me këto hapjet, me mëngë të gjata, më duket do plasësh pak nga vapa, por të paktën do jesh e bukur kur të plasësh nga vapa. Ajo ka rëndësi, motra. Eh. Rëndësi ka ti jesh e bukur, pastaj çfarë tjetër ndodh? E ka veshur edhe këtë xhaketë nga lart të mos ketë ftohtë. Të dukem si zonjë. Edhe jemi gati? Jep, neve jemi. Gocat, Marina me Nadia na than. Të jemi gati në orën 10:30, mos vonojemi fare than, sepse nuk duam të arrim edhe deri shumë vonë. E neve në orën 10:30 fiks ishim gati. Edhe na merr në telefon Nadia e thotë, po unë s'jam gati. Merr Marina e thotë, po unë po ha. E thonë, të vonohemi tu. Ndërkohë që po na bënin bullying neve që të jemi gati. Edhe pastaj do shkojmë atje, nuk do qejmë ku të ulemi. Edhe rim ne presëm këtu. Kështu. U mblodhen gocat. Ej, Marina! Ora 3 natës. Gjëja që urej më shumë për kthehem në shtëpi në këtë orë është që duhet të çlyem dhe desha thjesht të shtrihem edhe të vdes në gjumë. Po duhet të çlyem edhe po përtoj. Kam vënë edhe qerpik falco sot, se e gjet edhe unë ditën dhe tani nuk mundem t'i gjej që t'i heq. Motra, si ndihesh që dole në moshën 30 vjeç? Edhe u ktheve në shtëpi. Motra, duhet të ndaloj ky bullying. Nuk është bullying, vërtet po të pyes, ta bëjmë si dokumentar. Të shohim si është jeta në 30 kur del kështu deri në Bukur, orën. kalova mirë, ndjem nesër, nuk e di si do ndjem. Ndihesh bukur tani? Po. E çova në një lokal që shkoj edhe unë, që ka vetëm muzikë 2000s, nga vitet e motrës. Është muzika që dëgjonte motra kur ishte vogël. Edhe unë me që isha motra e vogël, i kam mësuar të gjitha nga motra e madhe, edhe i këndojmë bashkë tani. Edhe kërcejmë edhe Kishte Justin Bieber, Asher, Timberland, kishte Tupac, mbajër flokët e mia. Erdogan, ta thash, mos i laj sot, ta thash. I kam mësuar unë këto gjërat, kur shkoni në për klabe, mos i lani flokët ditën që do shkoni, sepse do mbajnë erë të qelbur. Pastaj, kur të ktheheni, Erdogan, ti lani ditën tjetër. Unë shumë oreks nuk kam në orën 3 Shumë oreks, ke vallaj motra, po. Hajde natën. Përshëndetje nga një ditë tjetër.
tjetër. Duhet të arrinte ora 9 e darkës që t'ju flas. Po e hap kamerën kaq vonë sepse kisha në mendje që do shkoj në mëngjes për pak shopping, të hedhim një sy në një qendër tregtare edhe do kthehemi shpejt në shtëpi, do bëjmë gjëra të tjera, por jo, sepse kur shkoj unë në qendër tregtare, sidomos kur shkoj me çunin misterioz edhe shokun e vet, kalojmë gjithë ditën atje. Kemi vajtur që në mëngjes, mirë mëngjes. Ajtëm nga ora 1 e drekës. Edhe u kthem në orën 8. Që thoni, unë nuk isha fare në plan të shkoj në qendër tregtare. Thjesht thash shoku im dje që ka ulje. Edhe thash, "Qa ulje ka?" E më tha 50% ulje. Thash, Por, si përfundim ulje, kishte vetëm te brandet, do me thënë brande si të tipit Nike, Adidas, ose Tommy Hilfiger, ose Calvin Klein e këto. Që unë në ato dyqanet nuk para ble, e vërteta është. Kështu që unë përfundova, ble 2-3 bluzka në Stradivarius, edhe gjithë ditën vraponim që të shikojmë për çunin misterios edhe shokun e vet. Super, fantastike. Are, nuk ju kam thënë asgjë, nuk ju kam folur. Unë dje nuk filmova, sepse filmonte motra dje. Por motra në dark dje iku nga Athina. Se kam haruar unë ta vazhdoj historinë tonë. Edhe ngela vetkë. Mirë, sot nuk e kuptova shumë, por nesër që do jem vetë në shtëpi, edhe nuk do kem asnjëri, as të dal, as të pi kafe, as të flas. Nesër do ta ndjej shumë keq mungesën e motrës. Por kam këtu qeskën ton nga sot. Ka këtu brenda edhe rrobat e mia, edhe disa rroba të çunit misterios që kishte vënë te kjo qesja, i kemi ngatruar të gjitha bashk, prandaj mora unë e do t'i ndaj pastaj e do ja çoj nesër. Por me që i kam të gjitha këtu, thash të bëjmë edhe një haul, t'ju tregoj edhe juve ç'a mora sot, ç'a bleva. Do filloj me Stradivarius. Ishte dyqani fundit që vajtëm për sot. Unë kisha hyrë edhe te Zara, edhe H&M, edhe në disa të tjera, po nuk kisha parë diçka interesante që të më tërheq vëmendjen. Por kur hyra në Stradivarius, pash që kishte shumë bluzka bazike, të cilat i kam nevojë për në behar, prandaj do filloj me të parën, shumë e thjesht, shumë e bukur, jam e sigurt që do ta vesh gjithë beharin. Është në këtë ngjyrë kafe që shumë më pëlqen, edhe bënte 8 euro. Shumë nice. Vazhdoj me Stradivarius, një bluzë të dytë, përsëri kafe, kjo këtu, e cila ka këto kopsat këtu para, edhe unë kam edhe një tjetër, njësoj si kjo, po në ngjyrë të zezë. Atë tjetrën e kam nga Pepper Mayo. Me që i gjetë edhe në këtë ngjyrën kafe, edhe e di që atë të zezën e kam straveshur, gjithë beharin, edhe tani, nuk e di shkon me çdo gjë, thash do ta marr edhe në ngjyrë kafe, jam e sigurt që do ta përdor. Pastaj do vazhdoj me këtë bluzkën këtu, që prap është një bluzkë e thjeshtë, po e pat, kështu është. Ka këtë ngjyrën si tip lila, le ta themi. Ngjyrat nuk i paravesh. Edhe desha pak të bëj disa eksperimente me stilin tim, të filloj të vesh pak më shumë ngjyra. Edhe provova këtë bluzkën, edhe ndjesha që më shkonte shumë. Edhe thash, pse jo? Kjo kushtonte 8 euro. Se për këtë nuk ju thash të dytën, kjo ishte 13. Edhe bluzka e fundit nga Stradivarius, gjeta bluzka edhe thash do i marr të gjitha, sepse shumë herë kam pantallona të bukura ose funde të bukura, edhe nuk kam kur bluzë të vesh nga lart. Bluza e fundit është kjo këtu, është një body, ka këtë stilin prap këtu, edhe mora për dark. Plus më pëlqevi që ka gjithë kurizin jashtë. Unë bluzkat me kurizin jashtë i adhuroj. Më duken shumë elegante. Edhe gjëja e fundit që mora unë është kjo. Pash këtë çantkën këtu, të cilën e kam parë në Instagram, në TikTok, më ka dalë shumë herë. Është në këtë ngjyrë vishnje, e cila ka dalë shumë në modë. Është e madhe, është e rehatshme, që në mëngjes deri në darkë ta marrësh ta veshësh. E gjeta te Sinsei, edhe kushtonte vetëm 8 euro. Edhe se e pash thash, okay, duhet ta marr. Më pëlqevi, ishte edhe në çmim super të lirë, edhe thash ja blen, pse jo. Këto ishin blerjet e mia, tani të vazhdoj me blerjet e shokut tim. Këto që kam këtu, domethënë se nuk janë të gjitha. Zara, filloj me këto sorç, pantallonka të shkurtra për behar, lino në ngjyrë bezh, i provovi, i shkonin shumë, edhe mua më duken edhe shumë elegante. Produkti i dytë nga Zara, ka marrë këtë këmishën me mangë të shkurtra. Ka këtë materialin këtu, ngjan si e thurur. E provovi edhe bashkë me pantallonat lino që mori, edhe kombinoheshin shumë bukur. Bezha me jeshilen shkojnë shumë. Kjo bënte 30 euro, kurse pantallonat
natë, sa bëni? 30 euro. Edhe do përfundoj me këtë bluzkën këtu, e cila është nga Massimo Dutti, është e zezë, e thjesht, nuk është këmish, është bluzë kësaj radhe, thjesht ka disa kopska këtu lart. Edhe ky materiali është si i thurur, kombinohet me çdo gjë, edhe kishte nevojë për një bluzkë të thjesht të zezë, si mungonte nga dollapi vet. Edhe kjo kushtonte 40 euro. Në përgjithësi në Massimo Dutti, gjerkat janë pak më të shtrenjta, por mua më pëlqejnë shumë, i adhuroj. Massimo Dutti ka atë stilin Oldmani. Kaq ishin blerjet për sot. Tani jam kthyer në shtëpi edhe jam super e lodhur, ndjem që kam një dhimbje kokje, por them të shkoj pak te kuzhina, sepse më duket mami me babin kanë filluar gatimin, edhe nuk e kam kuptuar akoma ç'a po gatojnë. Shpresoj të jetë diçka e mirë që të kem diçka të bukur të haj nesër. Ma, ç'a je tu bo? Jam turla enët. Ti ç'a je tu bo, Elena? Je tu fol sikur je nga Tirana? Kush e thot këtë? Nga Tirana? Po, besoj. Ç'a je Tirana, tu bo? Elbasani, Shqipëria e Mesme. Unë diku e kam dëgjuar këtë që ta them. Ç'a po na gatuan për nesër? Jo, babi po gatuan. Babi, ç'a po na gatuan për nesër? Tas kebab. Është diçka që nuk e haj unë, domethënë. Nesër do haj makarona me salcë. Mund çfarë do ash nesër? Kam vërë maskë në fytyrë. Ç'a maskë vën? Atë që më ke dhënë ti. Nga Pixi. Po, më kishte sjell motra disa maska nga Pixi, ishin gjigante, edhe unë haroja gjithmonë t'i ve në fytyrën time, edhe ja dhash mamit, se kisha frikë mos skadojnë, shpresoj të mos jenë të skaduara. Po barabarte dhe të skaduara të jenë. Nuk të skaduara se fytyra ime, ku të ven? Ishim nga tezja tani po pinim kafe, dhe vjen teze vjollca, ishën nga teze të uta. Na takon e thot, bota, si jemi bërë, thot, si plaka, thot, surat, si do mos ti, më thot mua, e unë sa erdha një lava sytë edhe direkt mask. Do të rregulloj suratin. Po nuk ka turp tezja të thot ty që je si çupkë e vogël jeti. Lëkura na shprishur shumë. Po soni njerëz duket mami si plak. Duket. Thjesht është plak. Nuk është fare plak. Jam në rinit të pleqërisë, po peshqit ja si ere. Nuk mi thanë të gjitha. Tani sa mbylla kamerën më thanë që babi do vazhdoj me gatimin, nuk do mbaroj me tas kebapin, edhe do na bëj ravanit, se më tha mami që e patë TikTok-u babi, u çmend, tha duhet shumë e mirë, duhet ta bëjmë edhe ne. Kështu që vazhdoj me ravani. Për ravanin na duhen 6 vezë, 6 lug sheqer, 6 lug farina, është mielli për ëmbëlsirat, 6 lug niseshte, 1 lug sot buke, edhe 1 plur fryrës. Babi tani hodhi në mikser vezët, sheqerin, vanilja, gjithë plurat, mielin e këto gjërat i kemi bashkuar në një tas, të cilat do i hedhim në një sit, do hidhen edhe këtu brenda te mikseri. Tani po hedhim edhe 6 lug kos, të cilën kos, kush e ka bërba? Të lumshin duart. Edhe tani babi i përzien të gjitha bashk, veç nga një drejtim, me sa kuptova. Tani, se nuk e di, po me që... Mos bjerë volumi i vezës. Mos bjerë volumi i vezës. Mami ndërkohë nga ana tjetër luen tepsin me gjallëkë. Fura ndërkohë është ndezur që ta kemi të ngrohtë në 180 gradë. Edhe e lëm brenda në furrë për gjysmë ore. Por vazhdojmë me shurupin, hedhim një herë sheqerin, sa sheqer hodhe babi? 600 gram. Edhe 600 gram ujë. Me një lëkur, limon. Edhe e vem edhe këtë në zjarr 20 me 25 minuta. Ravania dan, shurupi dan, edhe tani do t'i bashkojmë patjetër.